Përshëndetje Zot Iskender. Ne do donim të dinim nga ju si ka qenë Tirana dikur kur ju keni qenë ri. Un kam nostalgji për Tiranën. Edhe vetë si Tiranës. Mund ka pëlqy ky qytet gjithje. Si të e mund ty, Tirana ka qenë më e vogël, pa ka qenë e bukur. Tirana do të tash është metropol, është Tirana është bo, ka 800.000 banorë tash ti. Tu ka ardhë, kush tu ka ardhë këtu në Tirana tash ti. është hapë, edhe është bukur, nuk diskutohet. Po në ruja të të mijat, për shemën, ti më në shpytje, po do të thej vetë këte. U kam nostalgji për ato rrugicët e Tiranës, për ato bacët e Tiranës, për lunit e Tiranës. Kujtojte e konga, lunit bukra ka Tirana, o shkongë e shkimqyshme, e këtë të një hirë më Limahova. Edhe për një ishte kanga, e di Tiranës kam përson qyteti i luneve për para. Me thëmë të drejten, ka ndryshime shumë të mbaja. Ka shumë, se ka qenë dhe e vogën, e disi është Tirana, si amfiteatër. Pse? Këtej përbal ka Maledajtit, këtej ka Petrelin, këtej ka Prezrin, ka Lashen të gjitha, këtej ma thëmë ka Krujin. Tirana ma të fushë të madhe që është, është ta ma në amfiteatër. Për ne, unë e rrujë këtë në sëngji për të. Edhe kundë që shkoj edhe ja shteti, kur kom shku shumë, pyti e parë që më bëshin, për kujtojt një rast ku ishim në Amerikë, bashkë me grune, edhe edhe një koncert atje. Edhe aty dhe shumë një intervjë, si duke të thë tjera në thë. Mirë thë shtë tjera në, po dhe vjërë në thë, bukër thë. Dhe shi, kryqiteti o Washingtoni, thë shkë, i Amerikës, kërëse New Yorku quhet kryqitet i gjithë botës. Pa mi tha, ku ke qenë, kam qenë në Itali, kam qenë në Gjermani, i thosh, kam qenë në shumë venet botës. Pa mi tha, ku ke qenë tje, thosh ta. A i kërëtoj se po e thajmë në New York, ku ke qenë të dera, thosh. A ti e mle, a ti e mërlim, thosh. A ti këmë bërë fëmin, a ti kam shështin, a ti këmë rrethin tim shështor. Edhe i cikësi ti fosport, kom në skuadës ti në zemrës, Tirana. Atje në borët ngushtë, në mes shtëpive përvese, luanin me porta të vogla, jem të Tiranës me të paletke. Ata ishin aq të vakë, por sa të pasur në pasion, nga rrugicat në stadiume, u bënë jetë vënditon. O Tirana, o, oh, o, oh, o, oh, o, kampionja, o, oh, o, oh, o, oh, parve tuja, o, oh, o, oh, o, oh, je vitoria, o, oh, o, oh, o, oh, o, oh, Tirana, o, oh, o, oh, o, oh, o, kampionja, o, oh, si aktori i estradës Tiranës, ju keni lëvizur në për shumë qytete të tjera. Doja të dija ndryshimin midis qyteteve të tjera dhe qytetit Tiranës, publikut atje dhe publikut këtu. Ka një pozitive. Publiku është publik edhe këtu, edhe në Shkodër, edhe në Korçë, edhe në Peshkopik nga jeti për shembull, spektatorët pret shkëlqysh. Bile neve spektatorit tonë imi brëzli, du t'i pëshim më shumë, më shumë nuk mund t'i pëshim më se dule dhe pension e krymë këtë dhe tyrë, po pritit që bërë popullë jënë të knaqme. Bile, në gjdo qytet ku shkëshim në me dhe në qfaqe, ati ishte fest. Ka ardhës ta da Tiranës, da pritë që në rrugë, da pritë që në peshkopi, da pritë që në daullë, da pritë qefin,
ku do që shkojshim Shkodra, sot a pritësi në Korçën, në gjdo vend e Shqipërisht a pritësi njërë. Dhe më thotë, kishim dhe ne knajtësin ku lëvizim, se ne përve që shkojshim në për qytete, i pëshim që faqen edhe për fshatra, ati rrethe që ishte. Edhe pritja ishte e shkënqyshme. Kam një episod bukur në rikjenet e Belqit, po kom shku që isha dhe me cirkull dhe me stratën, se me gjithë grunë këna qenë edhe në cirkull. Edhe tërgën njëras, pa bilden bërë. Edhe gruja ime, nuk e ka fotografi këto e plastike, që këmë vitore e salaku. Aja, pa bëjtë numin, pa bilden bërë dhe thamë dëvesh tuta, tata me me tuta. Jo, sa i përgjënë, si që kejnë numin. Edhe numin kësaj ishte me barkë për jashtra. Tuk e bon numin, i bilden bërë në trup edhe u shkrit atje. Mërë, edhe prapë e dhe numin deri në fundë. Dhe më thonë qësë sakrifice që bëjtë artisti. O për që më dhjo më rëndzu 2-3 hensket. Prapë se prapë, qfaqe është qfaqe. Te ish artist në jetë është gjë e bukur, me vetë të ndë njëzve uje pje. Të thonë artist një vetën më të lumtur, te ish artist jo jo nuk është e le. Artist i kry mëzimin merë nga jeta, artist i vetësimin të ndjeto. Dek me prejti me trajten e vërteta, dek me prejti t'i vete ne shiko. Te ish artist me jetë është gjëve bukur, me vetën tëm dhe njerëzve uje pje. Dhe ton artist një vetën më të lumtur, te ish artist jo jo nuk është e le. Artist i fry më zini merë nga jeta, artist i me kësimin të ndjeto. Unë me që bëshe qfaqe dhe me estradën dhe me cirkull, jam nuk e një këni pa cirkull, medanat që unë ato, të përplasmet që do t'y mirë, ke ka rinjët bëjnë sa të aklobatën. Edhe unë të shimë bëshe numin e klonit. Edhe në zakonisht, ne këto numin bëshim me lonjë. Lonjë e gjithë siguria, që e veshën këtu, edhe me rakë të malë të lonjëa. A do t'ja të ato bloku lonjëa? I thashë në spektatorit, pa lonës, pa lonës, s'ka gali. U filloj spektatorit me ndurëtor, kip, s'ka qap dubri, bukë, u shë e vërta ma dubri. Dëritorit më rëti se mra, për s'këner, më se bëthë, e pashë, ja. Edhe, po hip shonë aty, ato të dy akrobati ishë këtu, duhet i bishin kësa e këtu, edhe u të beshë se sato, e bishin ka rikë i këtë njato gollë i dalit. Ishe 4 metrë në altë, unë nga emocionet, se drejnë të shumë, trepë shumë, nga emocionet, sa të jera të pritit, e zbrit që ke shkallët spektatorit, ma bëni halal, të shë nuk i djetë, sot jam gjallë, e sot jam gjallë, a qesh një minut, ato këtë që sot du mi ndurë të kitë të djetë, ma në fund jetë ashtë, kani, edhe këtë të dy, bum, në bedan, unë prit frikën, zverbi edhe në trupit pak mrapa, i edhe ashtë trupit për para, e fëtutural dhe shumë, e u kapa perdet tëtë. Këtu të në t'jem perdet, hynë akrobatët, shpejt për fund, u put perdet, jem pritet akrobatët. Ajo perdet kishën a 3 vjetë pa u pasëru. I të imi madhë më skajnë a zotë, me zi u shifë shumë. Unë hapër në kështë të imi këshu për pionit, ku shofë spektatorit të du të rokit, e mërtisht e biz, biz, u saluto, hiku biz, nuk të leqin, biz, biz, ma se shkohë, ke mikrofoni, kini drejtë, po nuk ka përde tjetër ku të kapi, thashe. Shumë nostalgjik e një për Tiranën e dikurshme. Me thamë të drejtën, të jam Tiranë s'puro. Sot jam 74 vjeqë. Unë e maj minë Tiranë, që ku kam qithmi, unë maj minë edhe luftën që është ba. Bile se baba im, kishtë në dyqan pazar në vjetër. Pazar i vjetër, ju e keni një gjupa, nuk e keni pas, a keni aty ko është palat e kulturës, ka qenë pazar i vjetër. Unë s'kam qenë asjeherë dakord që të shepshin këta gjama. Rëthoni, ka gjithë bota i rundë gjithë bota, i bëjt me mërë anjë, bukër i bëjt, edhe pazar e vjetër ka qenë bëjt gjithë trektia e Tiranës dhe Shqipërisë. Anjë bukër, për shemën, u kishtë nostalgji, aty vishin nga gjithë krahinat, aty u bëjt trektia brenda.
bukuri kishte zada të, të gjithë pa thuj. Takoj ka sinqeresi, ishin postar, ishin roba qepës, ishin të nizizi, ishin këto bakra gjithë që për punime, që me punime të bakra, të gjithë aty, këto që u mereshin me, si thonë, tërzite, që në ta argentarët, po gjëllë, po, që është këj bakra gjithë, që njëstarët, të gjithë aty ka qenë pazar vjetër. Edhe të shikoj që mjesë për mjesë unë kishe këta qësi, para se me shku ke babë në dyqonë, shëtisë të gjithë pazarit duke i pa. A që bukër. Pas ke fillë të rëna të hapet, prap gjendët e bukëra duke të rundit. Për shemën, pëse të shemën bashkia të rëna? Si ju duke mani me rëtë. Bashkia ka qenë shumë e bukër. Edhe sheshi që ka qenë ka bashkia, mojë bukër se qënë sotë. Bile, mu për një vje keq, rrujnë në stëndji, bile ka pas qenë knaq, më të e për atërës dhe të ashti. Së u rrudin këta gjallë, u rrudin për shemën, u hyshe në shpit rrugicën tonë. Hyshe ke dera parë, s'ke shë nevoj me hymote, ishe derë, bas derë, ishe bajna të shpit, në për oborë, në për gjallë, dhe që ke shokë në familje tjetër. Dhe më dhe tjallë ka qenë e bukë, ka qenë shumica me qenë pizë, shpijat, po mëse kishe ndërtresa shumë dë bukra që janë prish. Për shemë, familje kërësore që kanë qenë tu, kanë qenë totalë si, të parë. Kanë qenë për shumë petrelësit, kanë qenë dasht të që, kanë qenë salakt, edhe në familje ose ka dhe salakt, kër është themelu tira da, kër është bo gjamia që është gjekë, e pa, ta fajtë që kërë familje të mëra, kër është bo gjamia aty, që shemë, që monumenti ushtarit pa njëllë ka qenë gjamië aty, që ju kanë thonë, aty i zbetin asaj gjamië, për e pare kanë bërë salakrit. Në më thonë që i kire një bandë, i thonë 400 ca vjetë në Tiranë. Për në themi, e rruj këtë asaj një për Tiranë. Tirana ka dy ljumej, të që s'ka më ujtë. Ljumi Tiranës që ka lënë që vjenë poshë drejtë, është tërkuza. Është tjetër më tonë, është lumi që vjen ka rrugë Elbasanit, se Tirana ka dhe idiot të qudiqme. Rrugët jënë me qytetet, i themi ne rrugë Kavaj, shko për Kavaj, rruga e Durësit, shko për Durës, rruga e Shkodrës vjetër ka qenë këtu, mrapa këtu e palatët këtu, ka qenë drejtë u qytë rruga e Shkodrës vjetër kjo, këtu. Rruga e Dibrës, shko të për Dibrë, për Peshkopi. E këtë kartë kështë o rrugë e Dibrës, rrugë e Elbasanit, që kështë e Elbasanit. Dhe më thonë, Tirana ka qenë karakteristike të qyteti. Për e themi, unë e rrujë shumë këte. Progresim të, o ka Tirana progresë, s'ka qytet tjetër. Të rëthmanit, thonë, Tirana është metropolë qytet, nuk ka kushko, është ndërtu shumë. Prapë se prapë, unë në urbanistik, këllë ca vëretje. Për Tirana, këllë ca vëretje. Për shemë, bëje të palatit. Bëjë ndërtimit, po lene dhe rrugë të këllë. Se ko gjinaf të atë e me vdekin, duhet vi vdek mi veç, ko i ke varecët, se nuk hypi makinë të ati, me shku me e morë. Pra e temi, nga kjo anë është bërë kambi, duhet kishtë hapsin, urbanistika duhet ishte bëjë rrejë, ndërtimi e rrëmë shumë të bukra. Më pëso shumë të që fillim, të rrëmë bërë te, po bërë 1 milion, me jetë atë e prapë, ka është aqë fushë, prapë zemë dhe të Shumë fulla.